8 muj na mashtra, jo pe baj, jo pe baj, jo pe. Edhe më e keq është që si si je me vetë vendosjen, po thot valla je me Listën Serbe. Mo bre, ashtu se nuk është me thonë pse, unë për shembull jam me PDK, në me thonë je me Listën Serbe, përse je, njerëzit janë dek, janë vra, motra, met pa vlla, sikur unë që jam met pa vlla. E me thonë për shembull pse ti si je me Po, e kuptoj. Po dhe se pak më shpërnova. E me thonë ti je me Listën Serbe, e mu zemrën e kam shkrumt, e jam e prekne që nuk e kam vëlla mësot që më ka shku për këtë tokë të Kosovës. Për shembull, valla, si je me vetë vendosjen, je me Listën Serbe. Turp ju koft, le të fiton PDK. Kryeministër, le të bëhet Bedri Hamza, edhe këto dy parti tjerat, amo veç këto le të na largojnë se na kanë sa të shtëpi. Definitivisht duhet me pas kujdes të shtuar qysh i qaseni njerëzve. Për parti politike nuk duhet me shku me i thonë dikuj që e ka hup familjen në luftë, me i thonë valla ti je me Listën Serbe, se si je me Albinin, ose je me Listën Serbe, se si je me PDK, ose je me Listën Serbe, se si je me AK, në qa po di unë, LDK, Nisma, më thë tash. Duhet me pas kujdes të shtuar se është gjynah i prek njerëz në shpirt, e kjo nuk duhet mu toleru.